Hallo liebe Anhänger, wie geht es euch? Heute geht es weiter mit einer anderen Lektion. Woher kommst du? Gavienti. Në këtë mësim, ne do të rishikojmë frazat që përdorim për të thënë emrin ton dhe nga cili vend jemi. Do të mësojmë edhe disa shtete dhe gjuhën që flitet në to. Në fund të mësimit, do të keni mundësinë gjithashtu që t'i përgjigjeni një pyetje për veten tuaj. Por, përpara se të fillojmë me mësimin e sotëm me ushtrimet, kemi një këshill që duhet ta mbani mend gjatë mësimit. Dëgjoni dhe përsëritni fjalorin që hasni, ju mund të praktikoni shqiptimin tuaj dhe kjo do të ndihmojë që të mbani mend fjalët. Pa u mbërkohë, kalojmë tek ushtrimi i parë për sot. Dëgjoni audion dhe përsërisni, mos e harroni këshillin. Si fillim, do dëgjojmë audion dhe më pas do të përsërisim. Hallo, ich heiße Sophie. Hallo, ich heiße Sophie. Hallo, ich heiße Sophie. Hallo, ich heiße Sophie. Përshëndetje, emri im është Sophie. Kalojmë tek ushtrimi i radhës. Në këtë ushtrim duhet të selektoni shkronjat e sakta për të formuar fjalin që do të dëgjoni në audio. E dëgjojmë audion. Hallo, ich heiße Max. Hallo, ich. Disa kuti Bosch dhe Max. Më poshtë kemi shkronjat për të formuar foljen. Heise. Hallo, ich heiße Max. Tek shkronjat që janë bosh. E fillojmë heise me H. E, I, që bën diftongun I. Dopjo S, E. E sakt, hallo, ich heiße Max. Hallo, ich heiße Max. Hallo, ich heiße Max. Përshëndetje, unë quhem Max. Dëgjoni audion dhe përsërisni. Ich komme aus Frankreich. E dëgjojmë audio. Ich komme aus Frankreich. Ich komme aus Frankreich. Ich komme aus Frankreich. Un vin nga Franca. Pra vajza, ajo vjen nga Franca. Ich komme aus Frankreich. Kërkesa e ushtrimit të radhës është lindin dy pjesët e këtyre fjalive duke selektuar alternativën e sakt. Kemi në rishtin e pari lexojmë ich heiße dhe ich komme aus. Un quhem dhe un vin nga. Ndërsa më poshtë kemi Frankreich, France dhe Sophie, Sophie emër. Ich heiße, unë quhem, do ta lidhi me emrin ich heiße Sophie. Dhe ich komme aus, do ta lidhi me shtetin Frankreich. E sakt, ich heiße Sophie, ich komme aus Frankreich. Unë quhem Sophie, unë vinë nga Franca. Është dhënë fjalia unë vi nga Gjermania. Zgjidhni fjalët në rendin e duhur. Është dhënë fjalia unë vi nga Turqia. Zgjidhni fjalët në rendin e duhur. Komme aus ich Türkei dhe de. E filloj me ich unë. Më pas kemi foljen vi, ich komme, aus nga, dhe ne mësuam që kur themi vi nga Turqia, në gjermanisht duhet përdorim aus der Türkei. Ich komme aus der Türkei. Un vi nga Turqia. E kemi kryer në mënyrën e sakt. E kalojmë
Dëgjoni audio dhe plotësoni fjalin, shkruani tre fjalët që mungojnë. E dëgjojmë audion. Ich komme aus der Türkei. Ich komme aus der Türkei. Do të plotësojmë fjalin unë vinë nga Turqia. Ne do të shkruajmë këtu. Ich komme aus. Ich komme und wie aus ga der Türkei Turqia. E kontrolloj. Ich komme aus der Türkei und wie ga Turqia. Dëgjoni audion dhe përsërisni. Mos haroni këshillën në fillim të mësimit. Dëgjojmë audion dhe më pas do të lexojmë. Hi, ich bin Dani. Ich komme aus Italien. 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 Përshëndetje, unë jam Dani, unë vinë nga Italia. Italien, Italia. Kemi një këshill e vutre. Për të prezentuar, ne mund të përdorim ish hajze ose ish bin. Ato nënkuptojnë pothuajse të njëjtën gjë. Haj, ish hajze Dani. Përshëndetje, unë quhem Dani. Emri im është Dani. Dhe haj, ish bin Dani. Përshëndetje, unë jam Dani. Bin, folja zain që në vetën e parë njëjës bën bin. Ish bin, unë jam Dani. Kjo ushtrim është tepër interesant. Duhet që të prezantojmë veten tonë në gjermanisht nëpërmjet regjistrimit. Hallo, wie heißt du? Woher kommst du? Përshëndetje, si quhesh? Nga vjen ti? Duhet që të prezantojmë veten tonë dhe të themi emrin dhe nga jemi. E provojmë. Hallo, ich heiße Fiorella. Ich komme aus Albanien. Hallo, ich heiße Fiorella. Ich komme aus Albanien. E regjistruam dhe tani do ta dërgojmë te komuniteti. Në ushtrimin e radhës kemi përkthyer në gjermanisht duke shkruar nga jeti. Pyetjen nga jeti në shqip ne do ta shkruajmë në gjermanisht. Woher kommst du? Woher kommst du? Nga jeti e kontrollojmë. E sakt. Woher kommst du? Nga jeti. Përkthej në gjermanisht duke shkruar zoti ose zotëri. Si i themi ne në gjermanisht? Kemi fjalën Herr. Herr, zotëri. E përdorim për gjinin maskullore. E sakt. Herr. Dhe për shembull mbiemrin e tij. Nëse ka Maja mbiemrin, e përdorim Herr Meier, zoti Meier. Shkruani ato që do të dëgjoni në audio. E dëgjojmë audion. Frau. Çfarë dëgjuam? Dëgjuam fjalën Frau. Frau. Që do të thotë zonjë ose grua. E shkruajmë Frau. E kontrollojmë. E saktë Frau. Frau. Do të thotë zonjë ose grua.
Ushtrimi i radhës është po i njëjtë, shkruani atë që do dëgjoni në audio shkërkesa e saj. Ne dëgjojmë audion. Wohnen. Wohnen. Si e shkruajmë wohnen? Wohnen. Wohnen. Çfarë do të thotë? Ne kemi hasur në mësimet e kaluara kjo fjalë wohnen. Është folje më saktë, do të thotë banoj. Wohnen, banoj, e kontrollojmë. E saktë. Wohnen. Përkthe në gjermanisht, shkruaje fjalën dhe kontrollo përgjigjen. Në foto kemi një vend nga Polonia dhe këtu të shkruajtur kemi Polonia në Shqip. Si do ta shkruajmë ne në gjermanisht? Herën e kaluar kur mësuam për disa shtete, në gjermanisht mësuam edhe për Poloninë. Si shkruhet Poloni? Polen. Polen. Poloni në gjermanisht thuhet Polen. E kontrollojmë. E saktë. Polen, Poloni. Përkthe në gjermanisht duke shkruar fjalën. Kemi një foto nga Stambolli, Turqi. Turqia. Do ta shkruajmë në gjermanisht. Këtu poshtë na hyn në ndim shkronjat me umlaut që në tastier nuk i kemi. Shkruajmë T. Kemi U umlaut. Türkei. Türkei. Shkruhet T, U umlaut, R, K, E, I. E, I, lexohet I, dhe U umlaut, lexohet Y. Türkei. E kontrolloj. E sakt. Türkei do të thot Turqi. Shkruani atë që do të dëgjoni në audio përsëri. Woher kommst du? E dëgjojmë përsëri audion. Woher kommst du? Kemi pyetjen Woher kommst du? Woher kommst du? Që do të thot në shqip, nga vjen ti? E shkruajmë. Woher? Nga? Kommst? Vjen? Dhe du? Shëllingun. Woher kommst du? Nga vjen ti? E kontrollojmë. E sakt. Kalojmë tek ushtrimi i radhës, përkthej në gjermanisht duke shkruar fjalën. Rusia. Kemi një foto nga Moska. Si e shkruajmë ne Rusi në gjermanisht? Rus. Land. Rusland. I themi në gjermanisht Rusis. E kontrollojmë. E sakt. Rusland do të thot Rusi. Shkruani atë që do dëgjoni në audio dhe kontrolloni përgjigjen tuaj. Në fillim të ushtrim e bëm duke par foton nga Polonia dhe Polonia shkruesh në Shqip, ne duhet të aksenim në gjermanisht, ndërsa tani duhet të dëgjojmë me audio dhe duhet të shkruajmë. Poln. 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 Poloni. E shkruajmë. Polen. Dhe lexohet Poln. Poln. E kontrollojmë nëse e kemi bërë sakt. Sakt. Poln, Poloni. Ky është ushtrimi i fundit për sot. Shkruani atë që do dëgjoni në audio dhe më pas kontrolloni përgjigjen. Dëgjojmë audion. Woher kommst du? Woher kommst du? Nga vjen ti? E shkruajmë. Nga vjen ti në gjermanisht? Woher
kommst du. Sa më shumë ta përsërisni, aq më mirë është për memorien tuaj. E kontrollojmë. E saktë, woher kommst du, do të thotë nga vjen ti. Pyetja. Le të shohim së bashku se si i thonë në gjermanisht disa vendeve në gjuhën dhe gjuhët që flitet në to. Das Land, die Sprache, vendi dhe gjuhët. Das Land i thonë vendit dhe die Sprache i thonë gjuhës. Kemi Deutschland. Deutschland do të thotë Gjermani dhe flitet Deutsch, gjermanisht. Frankreich, France dhe flitet francezisht, frëngjisht. Kemi Österreich, Austri dhe flitet Deutsch, gjermanisht. Kemi Polen, Poloni dhe flitet Polnisht, polonisht. Kemi Spanien, Spanj dhe flitet Spanisht. Die USA, SBA dhe gjuha që flitit English, anglisht. Qeshjen, qeki, qeshish, qekisht. Italian, Italia, italianish, italisht. Italian, Itali, italienisht, italisht. Holland, Hollandi, Holland, holendisht, Holland, holandisht. Portugal, portugezisht, portugali, portugalisht. Griechenland, greqisht, greqi, greqisht. Hungarien, hungarisht, hungari, hungarisht. Russland, rusisht, rusi, rusisht. Schweden, schwedisht, suedi, suedisht. Danmark, danish, Danimark, danisht. Die Türkei, türkisht. Turshi, turshisht. Kjo ishte gjithçka që ne duhet mësonim për sot. Përsëritini sa më shumë, bajini shënim. Bashkë do të shihemi, do të ritakohemi në mësimet e ardhshme. Nga unë Fiorella, qysh!